Një kopë zoologjik në Paris ka prezantuar me publikun Blobin, një gjallës njëgjirizore që duket si kërpull, por në fakt sillet një kafsh dhe ka 720 gjini. Në fakt, Blob nuk është as kafsh, as bim, nuk ka tru, por mund të zgjidhë problemet ndërlikuara dhe mund të shëroj veten nëse ndahet përgjysëm. Gjallësa që më shumë gjan me një myk ose jark, mund të ndahet në disa organizma të ndryshëm që mund të ribashkohen. Të paktën kështu thuhet në deklaratën për mediat nga Parku Zoologjik i Parisit. Gjallësa njëgjirizore besohet se jeton në planetin tonë për 1 miliard vite, por për herë të parë është bërë njohur për publikun në maj të vitit 1973, kur një grua nga Teksasi zbuloi një blob të verdhë në oborrin e saj. Blob përdor gjërësisht në eksperimente, por edhe pse nuk ka gojë, stomak apo sy, mund të dalloj ushqimin dhe ta tres atë.